Dhe rikthehemi edhe një në studio të ndruar shikues, do të flasim në vazhdim për një projekt që lançohet sot në kuadër të Ministrisë së Arsimit, por ka edhe shumë partnerë tjerë që e ndihmojnë realizimin e këtij projekti dhe është fjala për arsimin më të mirë në Kosovë dhe moto është pak a shumë kështu të gjithë së bashku për arsim më të mirë në Kosovë. Pra një projekt shumë interesant që po e them lançohet sot, do të ketë aktivitete gjatë këtij viti dhe gjatë gjithë vitit 2018, gjithmonë me qëllim që të ketë një cilësi më të madhe në arsim dhe sidomos në arsimin fillor, apo jo aty ku ka si më thonë edhe pak më shumë nevojë. Dhe jam këtu me dy mysafir, me dy të ftuar, do të shpalosim shumë tepër detaje nga ky projekt. Është zoti Boris Scharlowski, udhëheqësi i projektit nga GIZ CDB, një partner sigurisht shumë i rëndësishëm i Ministrisë së Arsimit. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni këtu. Se flisni edhe shqip pak, apo? Si shprehin në Danish? 3 words. Okej. Dhe faleminderit shumë. Është edhe Alberta Alihajdari, eksperte në projekt gjithashtu, apo jo Alberta, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Gjithashtu na asiston, na ndihmon edhe në përkthimin. Pra është një projekt që po them punohet faktikisht realizohet nga Ministria e Arsimit, po ka edhe shumë partnerë të tjerë që e ndihmojnë në realizimin e projektit. A shpalosim pak më shumë detaje? Cila është ideja e projektit? Pak më tepër mandej flasim edhe për projektet veç. Yeah, I would like to start with a personal story. I started to come to Kosovo 6th of December last year. Dua të filloj me storjen personale. Unë kam filluar për herë të parë në Kosovë me 6 dhjetor 2016. This was a crucial day for the education system in the country because at that day the PISA report has been presented to the public. Kjo ishte një datë vendimtare për Kosovën, për arsye se atë ditë u publikua raporti PISA-s në Kosovë. And unfortunately, the rating of Kosovo was not very good. Dhe për fat keq që vlerësimi ose rezultatet e Kosovës nuk ishin aq të mira aty. Kosovo was rated 3rd level, but from the bottom. Kosova ishte në vendin ose në nivelin e 3, mirë po për kafundi. And this created a very strong reaction by media. Dhe kështu o krijua një reagim shumë i madh nga mediat. Me shumë të drejtë. Mitgerecht, also. Yeah. But what was very surprising to me personally was that there was nearly no reaction by parents and by students. Mirë po ajo që ishte befasuese për mua ishte që s'kishte fare reagim nga nxënësit dhe nga prindrit. And we're talking about their future. Përderisa bëhet fjalë për të ardhmen e tyre. Based on that, German cooperation started to discuss with different organizations, donors, civil society organizations, foundations, and of course the Ministry of Education, Science and Technology, if we should not think about starting a campaign on better education, what you mentioned. Bazuar në këtë, bashkëpunimi i zhvillim i Gjermanisë ka filluar që të bëjë biseda të ndryshme me partnerë të ndryshëm, organizata të ndryshme, organizata të shoqërisë civile me Ministrinë e Arsimit, se a është ose momenti duhur që të lancojmë një fushat për arsim më të mirë në Kosovë, cilin e përmendet edhe ju. Po. Jo, më falë, se po më përshtypje shumë, e shoh pravajush edhe atë fotografinë, atë posterin me Pizën, me objektin e njohur në Itali dhe tash kur e that PISA, testi po e bëjnë ndërlidhjen edhe të kësaj simbolike apo jo. Shumë e gjetur si simbolike. A është kjo ideja që ta mbrojmë, si më thon, për të mostruar edhe më poshtë? Yeah, as you're saying, it's a certain way, it's a double sense. You know, we all know the Tower of Pisa. Siç po thoni, ka një kuptim dyfisht, gjithë e njohim kullën e Pizës. But it's a bit like the educational system in the country, you know, that we need to support this educational system to re-erect it. Njëjta edhe përfaqëson sistemin e arsimit në shtet, për arsye se duhet ta mbështesim sistemin e arsimit për ta drejtuar ose për ta. It shall not cause damage, but it shall be for the profit of everybody. Nuk duhet të shkaktohen dëme, mirë po duhet jetë për përfitimin e të gjithëve. Bëhet kjo. Dhe titulli, si më thoni, gjithë projektit është arsimi në dorën tënde. E shoh edhe aty. Faktikisht arsimi është në dorën e gjithë secilit, edhe të fëmijëve që është shumë e rëndësishme që ata të mësojnë më tepër, edhe mësimdhënësve, edhe prindërve të funksionojë trekëndshi, por edhe institucioneve, apo jo. Pra secili kemi në dorë këtë çështje për të bërë shumë më tepër. Definitely, this is a very important point because you know, education is a human right. Definitivisht është një pikë shumë e rëndësishme. Ju e dini që arsimi është e drejtë njerëzore. But at the same time, it needs a commitment by everybody. Mirë po në të njëjtën kohë duhet zotimi të gjithëve. Last week, UNESCO has published a world report on education. Javën e kaluar UNESCO ka publikuar raportin botror për arsim. And this report clearly states
Education is in the responsibility of everybody, so it's in our hands. Dhe aty qartë thuhet që arsimi është përgjegjësia e të gjithëve, është në dorën e secilit. So meaning not only in the hands of the ministry, but at the same time of teachers, parents and students. Do të thotë jo vetëm në dorën e ministrisë, por në të njëjtën kohë në dorën e mësimdhënësve, prindërve dhe nxënësve. Po, pardon. Çfarë duhet të bëj secila palë veç e veç? Let's start with the ministry. Of course, the ministry is responsible for the educational system. Të fillojmë me ministrinë, natyrisht ministria është përgjegjëse për sistemin e arsimit. And when it comes to the PISA report, there were some issues which have been addressed. Kur bëhet fjalë për raportin e PISA-s, aty pa disa çështje të cilat u adresuan. We need to have a curriculum. Duhet kemi një kurrikul. Second, better trained teachers. E dyta, mësimdhënës të trajnuar më mirë. And better textbooks. Dhe tekste më të mira shkollore. But this requires money. Mirë po, për këto natyrisht nevojitet buxhet, nevojitet para. So what is very important is that the government attributes more money to the educational sector. Prandaj është shumë e rëndësishme që qeveria të alokojë më shumë jetë për fushën e arsimit. Andoni me këtu? Shall we stop here? Tazëm, qeveria andon mjetë mjaftueshëm për Ministrinë e Arsimit në mënyrë që të mund të realizojë ministria me pas gjitha këto projekte që edhe ju po i përmendni? Let's say we have had a look. Nëse marrim si total të buxhetit të përgjithshëm të Kosovës dhe përqindja që i ndahet Ministrisë së Arsimit. Ç'a do të thotë kjo për ju? You know, if you have a comparison to other countries participating in the PISA context, what is evident, they are spending much more money in the educational sector. Nëse bëjmë një krahasim me shtetet e tjera të cilat marrin pjesë në vlerësimin PISA, gjithashtu në ato shtete në të gjitha shpenzohen më shumë jetë për arsim. Meaning in the frame of this campaign, we recommend that the government is spending the same money as OECD average. Në kuadër të fushatës, ne do të rekomandojmë që qeveria të alokojë shumën e njëjtë të mjeteve ose përqindjen e njëjtë të shumës e mjeteve për arsim, sikurse në shtetet e tjera të OBE-shit. This additional money should be translated into better education. Dhe ato mjete shtesë duhet të përkthehen ose të shfrytëzohen për arsim më të mirë. Better training of teachers and better textbooks. Për trajnim më të mirë të mësimdhënësve dhe tekste më të mira shkollore. Po nga kjo përqindje sa e kemi aktualisht, sa duhet të shkojë? Edhe këto këshi... Edhe e dini që jemi duke trajtuar edhe buxhetin për vitin 2018 dhe është duke u diskutuar edhe në qeveri edhe në parlament. Aja keni dhënë këto këshilla dhe këtyre rezultateve? We suggest 2% per year additional money, so within 5 years we would reach the OECD level. Ne kemi sugjeruar që 2% më shumë buxhet të shpenzohet për arsim, ashtu që brenda 5 viteve të mrihet mesatarja e shteteve të OECD-s të OBE-shit. But I think you were just asking what shall be done. It's not only the government, it's not only the ministry, of course, it's everybody. Teachers, parents, students, they need to support better education as well. Ju paraprakisht pyetët se çfarë duhet bërë. Nuk është vetëm çështje qeverisë ose Ministrisë të Arsimit, të gjithë mësimdhënësit, prindrit, nxënësit, të gjithë duhet kontribuojnë në këtë çështje. Po, ju i keni identifikuar të metat apo jo në gjithë këtë hall? Dhe i përmendët disa, edhe tekstet, edhe kurrikulet faktikisht, edhe trajnimin më të mirë të mësimdhënësve, që është e vërteta në trajnim punohet shumë, nuk e di deri ku është arritur, po e di që gjatë gjithë kohës ka trajnime të mësimdhënësve. A janë këto të zgjidhshme, a marrin shumë kohë? German Corporation has started many years ago teacher training programs focusing on math and natural sciences. Bashkëpunimi gjerman për zhvillim ka filluar para shumë viteve të mbështes trajnimin e mësimdhënësve duke u fokusuar në lëndën e matematikës dhe në fushën e shkencave të natyrës. By today we have trained 2,900 teachers in the country. Deri më sot kemi trajnuar 2.900 mësimdhënës në shtet. And I must say, teachers are very, very eager to participate in these trainings. They want to participate because they see there's a concrete need of improving. Dhe duhet të them që mësimdhënësit janë shumë të motivuar të marrin pjesë në këto trajnime. Ata janë të motivuar për arsye se e dinë që ka nevojë për trajnime të këtilla. May I share with you one example? Mund ta ndaj një shembull me ju. Last year, in May,
there was an education fair here in Pristina. Vitin e kaluar në maj u mbajt panairi I edukimit këtu në Prishtinë. On Wednesday evening, on Facebook, we posted the invitation for a new teacher's training together with MEST. Të mërkurën në mbrëmje kemi postuar në Facebook ftesën për mësimdhënës që mund të marrin pjesë në trajnim ose të aplikojnë për trajnime. The condition was that the teachers should come the next day to Pristina to sign in for the training. Kusht ishte që mësimdhënësit ditën tjetër të vinin në Prishtinë dhe të regjistroheshin për pjesëmarrjen në trajnim në Imagine 500 teachers were there next day at the Pristina Education Fair. 500. Imagjinoni, ditën e nesërme 500 mësimdhënës erdhën në panairin e edukimit për të regjistruar për pjesëmarrjen në trajnim. Vullnet apo jo për këtë punë? That they are willing to support. Definitely. Po, definitivisht. I përmendet pak edhe tekstet mësimore dhe kurrikulën gjithashtu. Nuk e di si e vlerësoni këtë pjesë, faktikisht ju e vlerësoni që ka të meta shumë. Po ç'a duhet të plotësohet ose të ndryshohet tek kurrikula edhe tek tekstet mësimore veçeve. Ju nuk e di sa jeni të informuar se ka shumë edhe kronika në përmedjet e ndryshme ku flitet për tekste që faktikisht ka edhe gjëra që nuk duhet të mësojnë fëmijët ose që janë të tejkaluara. You're right. When it comes to the curriculum, Kosovo has established a new framework curriculum. Kur bëhet fjalë për kurrikulën, Kosova ka filluar sa aplikuar I kornizën e re të kurrikulës. To our understanding, it's good. It's a good framework curriculum. Me sa e kemi parë ne, është një kurrikulë e mirë. At the same time, last year, after PISA, the Education Ministry for Education has published a new Kosovo education sector plan. Dhe në të njëjtën kohë pas publikimit të rezultateve të PISA-s, Ministria e Arsimit ka publikuar edhe planin e ri strategjik për arsim në Kosovë. Again, this is a very good plan. Prapë, edhe ky është një plan shumë I mirë. But it needs money to get realized. Mirë po nevojitet natyrisht mjete për ta implementuar. Që të bëhet të realitet. Coming to textbooks, there's an issue with the textbooks in the country. Nëse bëhet fjalë për tekstet shkollore, atëherë kjo është një çështje ende këtu në shtet. I think many teachers, many parents, many students know those textbooks are not international standard. They should become much better. E di që shumë mësimdhënës, nxënës, prindër e dinë që këto tekste shkollore që I kemi këtu nuk I përmbushin standardet ndërkombëtare, duhet bëhen më të mira. You need to have a good teacher, and the teacher needs to have a good book in order to teach you. If that does not work, teaching fails. Natyrisht e dim që duhet kemi mësimdhënës të mirë, të cilët japin mësim mirë, po edhe nëse këta mësimdhënës të mirë nuk kanë tekste të mira shkollore, atëherë sistemi ose arsimi dështon. A mund ta pyesësh diçka po më intereson prej përvojës personale, duke qenë ekspert I arsimit. Ju e dini që fëmijët tonë ende mësojnë përmendsh për shembull, I mësojnë ato vjershat, tregimet, mësimet në pjesë e mirë të tyre përmendsh. Çfarë do të thotë kjo? Se mandej po na del PISA që po na tregon që e kemi huqur diku. This is an excellent We are saying PISA is not a value in itself. Unë duhet të them që PISA nuk është vlerë në vetvete. Hopefully this year or next cycle Kosovo will be better rated. No. Shpresojmë që në ciklin e radhës Kosova do të performojë më mirë. But when it comes to PISA, it's not only literacy, reading, not only numeracy, counting. Nëse bëhet fjalë për PISA-n, atë nuk është vetëm çështja e leximit ose numrimit, numrave. But what is very important, we need to prepare children for future challenges. Mirë po është e rëndësishme që t'i përgatisim fëmijët për sfidat e së ardhmes. We don't know how the world will look like in 20 or 30 years. Ne nuk e dim se si do duket bota pas 20 ose 30 viteve. So students need to be prepared in terms of critical thinking. Nxënësit duhet të përgatiten për të menduarit kritik. And become much more creative. Dhe të bëhen shumë më kreativ. This is one of the lessons learned of other countries who have performed very well, like Finland, for example, Estonia. Ky është një mësim I nxjerrë nga shtetet e tjera, të cilat kanë treguar rezultate të mira, si për shembull Finlanda ose Estonia. So it's not learning by heart. You're very right. Nuk është të mësuarit përmendje, keni të drejtë, kështu që. Po nuk e di, guxoj të them, po se unë kam fëmijë, po janë të kota ato mësimet që I mësojnë përmendje, ato vjershat 3-4, nuk e di, strofshe që I mësojnë përmendje. A mëson diçka fëmiju prej asaj? Mos më marrim nati mësuesit tash. Nuk është vaj I tyre. I have a son, 15 years old, who is in a school in Germany, and I think it's very important that children learn how to learn, that they are getting interested, and they find their own ways how to learn
something which is relevant for their own lives. Sometimes it may be poems, sometimes it may be something Në other. Gjermani dhe shumë e rëndësishme mendoj që fëmijët të mësojnë se si të mësojnë, ta gjejnë rrugën e tyre për të nxënë, për të mësuar dhe ta gjejnë mënyrën e tyre për të mësuar. Alberta, je eksperte në programa, po jo, të anashkallove duke konsideruar që ato që po i thotë Mysafiri, ke për të thënë edhe ti paka shumë, po jo, po du dalim pak edhe nëse mund të nasarash edhe projekti, ta kuptojmë kështu më në detaje, si realizohet, nis sot me këtë konferencën, lansohet sot fushata, më pas cilat janë projektet që na presin? Sot bëhet lancimi zyrtar edhe i fushatës, fillimisht do të bëhet lancimi zyrtar në Ministrinë e Arsimit, duke filluar me një konferencë për shtypje, e cila do të fillojë në orën 10:30. Lancimi do të bëhet nga Ministria e Arsimit, Ministri i Gjatësisë dhe nga ambasada gjermane, nga ambasadori vet. Pastaj fushata do të vazhdojë me një event publik, i cili do të mbahet në sheshin Zahir Pajaziti, duke filluar nga ora 12. Aty përpos të ftuarve nga Ministria dhe nga projektet e ndryshme, ka edhe shumë qytetarë të cilët do t'i bashkohen kësaj fushate dhe këtij eventi, ka atraksione të ndryshme, po shky flyeri të cilin e treguat edhe më herët, me personalitete të ndryshme, kështu që aty do të vazhdoj. Më pas kemi aktivitete të ndryshme, sikurse ne si projekti i GIZ-s, i Bashkëpunimit Gjerman për Zhvillim, po ashtu edhe organizata tonë partnere që janë pjesë e këtij programi e kësaj fushate. Aktivitete të ndryshme me nxënës si shkollë verore, cilën e kemi organizuar me nxënës të gjithë Kosovës, pastaj kemi konferenca për mësimdhënës, kemi një konferencë ndërkombëtare që pritet të mbahet në fund të nëntorit, gjatë 2017-s. Këto janë kryesisht aktivitete gjatë këtij viti, sepse ne si projekt po flas, i kemi aktivitetet kryesisht të planifikuar deri në fund të vitit 2017, ndërsa aktivitetet konkrete për vitin e ardhshëm ende nuk i kemi. Por që do të jenë brenda kësaj teme, brenda kësaj fushë, po. Janë të shtrirë aktivitetet në gjithë Kosovën, jo thjesht në Prishtinë? Po, kryesisht po, projekti jonë është i fokusuar dhe punën e bën në disa komuna caktuara, mirë po përmes fushatës po mundohem që ta mbrim tërë Kosovën, të gjitha komunat e Kosovës, edhe aktivitetet e Kosovës po mundohem të organizojmë në rajonet të ndryshme, si për shembull për javën e tashme do të fillojmë me disa tryeza trumbullakta për prindër, të cilat do të mbahen në të gjitha regionet e Kosovës, ku do të përfshihen prindërit dhe mendimi i tyre, kështu që këto janë pak a shumë aktivitete shumica. U ndalim edhe tek projekti, po shumë tepër mora edhe përshtypje për arsimin përgjithësi në Kosovë, duke qenë se jeni ekspert edhe njëni mirë edhe arsimin e Kosovës, edhe vështirësitë, edhe problemet, sfidat, edhe atë që duhet të punohet. Po më bëre përshtypje se e pata në plan të pyes edhe ashtu, si do dalim në testin e ardhshëm të PISA-s, ju thatë që jeni optimist se do të jemi më mirë. Pse jeni optimist? Ku po e mbështesni këtë optimizëm? Let's say, we hope that Kosovo will be better rated, but what is evident, and Germany has underwent a PISA shock in 2001. Themi ashtu, ne po shpresojmë që Kosova të bëhet më mirë, po ajo që është evidente, Gjermania ka kaluar nëpër një shok të njëjtë në vitin 2001. So we know it takes time. Will not, PISA is being realized each 3 years, but it takes much more time than just 3 years for improving the whole system. Ne e dim që vlerësimi PISA mbahet çdo 3 vjet dhe e dim që nevojitet më shumë kohë se 3 vite për të përmirësuar. We should not be disappointed if the next cycle, 2018 cycle, would be not much better than the last one. Nuk duhet jemi të zhgënjur nëse edhe në ciklin e vitit 2018 nuk jemi shumë më të mirë se sa në herën e kaluar. Education is a long-term investment, and so today we take the decision for something which will be improved in the next years. Arsimi është një investim afatgjatë, prandaj ne sot po ndërmarrim aktivitete për të përmirësuar arsimin në të ardhmen. I think this campaign clearly shows that all donors, all major donors, civil society organizations and the ministry are going in the same direction. This is very important. Everybody takes the same direction. Unë mendoj që kjo fushat po tregon qartë që gjithë donatorët, organizatat kryesore donatore, Ministria e Arsimit, mirë po dhe organizatat e shoqërisë civile po shkojnë në drejtimin e njëjtë. Kjo është e rëndësishme. Today we will launch a call for a pledge for action, and we hope that many parents, many students and teachers will sign the pledge for action, showing that they have an interest to
to improve the education system in Kosovo. Sot do të lancojmë gjithashtu edhe një zotim për veprim dhe shpresojmë që shumë nxënës, shumë simdhënës edhe qytetarë të Kosovës do ta nënshkruajnë këtë zotim për veprim për ta përmirësuar cilësinë e arsimit në Kosovë. You don't have it here, otherwise I would sign it immediately. Jo, nuk e kemi këtu, mirë po është edhe mënyra online e nënshkrimit, kështu që. We would like to invite everybody to come at 12 o'clock. Në 12 në Mëngjesit, po. Në fakt, kemi shumë shka për të folur për arsimin, sepse normalisht është një temë shumë e ndjeshme dhe gjithë të dim paka shumë se ku jemi dhe çfarë duhet të bëhet, por shpresojmë që ky optimizmi juaj të na mbajë dhe të bëhet realitet apo jo. Jo thjesht sa për të dalur më mirë në PISA, apo sa për ta bërë më të mirën për fëmijët tanë apo jo dhe për arsimin në Kosovë. Shumë faleminderit për prezencën edhe për kontributin. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Dhe të ndëruar shikuese, përmbyllim këtu me këtë pjesë, shkëputemi tani nga studio me një kronik, me një material që bëhet fjalë për librat më të kërkuar gjatë kësaj jave, më të kërkuar, por edhe të ri sigurisht që mund të gjeni në për libraritë e qytetit. Është fjalë për 5 titujt që e shohim bashkë.